Do të lidhem me një herë me regjisorin e famshëm dhe të njohur e të dashur Edmond Budina, i cili gjithashtu është korçar. E përpara se të kalojmë tek politika, tek të gjitha pasojat që ajo sjell për mirë apo për keq në një vend, do të flasim pak edhe për Korçën. Atëherë shpresoj që Mondin ta kemë në lidhje të drejtë për drejtë me figurë. Ja ku është Mondi, përshëndetje, mirë se erdhën në program. Përshëndetje. Ke edhe ti këtë ndjesi të veçantë kur sapo kalon qaf thanën dhe futesh në Progradec, miqtan thanë gjithçka duket ndryshe, që këtu deri në Dar dhe Boboshtic, deri në Voskopoj, nuk e di se ç'është një ajër. Ka një tjetër ajër, po. Ka një tjetër ajër dhe një tjetër dritë. Jo më kot liçeni Poradecit është quajtur liçeni i dritës. Kështu që pastaj Korça, mos flasim për Korçën se mund të ri natë ditë për të folur për të. Jam rritur atje dhe e njoh mirë atë qytet, e njoh shumë mirë dhe e dua pafundësisht. Më jep një shpjegim të brendshëm, të thellë, le të themi jashtë asaj që duket. Shiko, fillon me faktin që janë shumë punëtor, jo të ankushëm, janë jo mendje më dhenj, po janë të thellë dhe din të bëjnë qejf. Po, është e vërtet. Kjo i theti, s'kam ç'të them unë më tepër, domethënë. Për sa i përket punës, nuk haroj kur, domethënë, i mgjysh për shembull bënte 4 punë në kohën, të themi kështu, para çlirimit. 4 punë bënte për të mbajtur familjen. Domethënë, korçar dhe të themi atë që është e kanë në gen për të gjyshi tjetër po ashtu dhe ai punonte pafund. Domethënë, ajo që të sjell përparimin, zhvillimin, qytetarinë është puna. Dhe ajo që e dallon edhe njeriu në fund fundit nga kafsha. Kështu që korçarët janë punëtorë dhe për këtë shpërtuaj qyrkapelen dhe jo më kot për mua, domethënë pa dashur të fyej askënd, them që Korça është i vetmi qytet në Shqipëri që ka qytetarin brenda, e ka si thuash në gen. Kështu që nuk dua të zgjatem shumë sepse mund të flas okay, pafund për okay, Korçën. Okej, okay, kalojmë drejt për drejtë një çështje tjetër shumë nerve hall. Ti je një nga njerëzit më të rëndësishëm të një lëvizjeje të madhe në Shqipëri, një lëvizje e jashtëzakonshme në sa më autokratike budallaqe, sa më narciziste dhe gati psikopatike në një sens, të bëhet një vend dhe Shqipëria është bërë, prej shumë kohë është tani më, 30 vjet, janë 30 vjet të tramundanave psikologjike shumë të forta për të përcaktuar ti se si mbahet teli, se sa mund të rrihet edhe mund të qëndroj i tendosur teli i durimit të një populli. Pikërisht në këtë qast, Alianca për mbrojtjen e teatrit, vetë shkatrimi teatrit, dhe ky vendim i ardhshëm i gjykatës kushtetuese, na ka vënë në një pozicion për të cilin të kam thirrur sot eksaktësisht për këtë. Shiko në çfarë situatë, jemi Mondi. Në qoftë se ata do të marrin vendimin pro teatrit, kundër kryetarit bashkisë dhe kryeministrit për prishjen e teatrit dhe të ndalojnë në një kuptim ndërtimin e kullave dhe të teatrit prej letre, siç e quaj unë, një art turbina 6. Ne do themi që sistemi juridik nuk është aq i shkatruar sa themi dhe smendojmë. Në qoftë se ato do të votojnë kundër, ne më njëherë do themi që sistemi është i bler, është politik dhe ambasadoresha, me gjithë entuziazmin e madh për t'ia hedhur fajin medias dhe për të justifikuar reformën, ja fut kot. Pra ne jemi kapur vetë në një catch 22. Pra ne jemi kapur në një ngërç. Si e zgjidh ti me veten dhe si e zgjidh ju si aleancë? Po, për sa i përket faktit që ti thua ka një psikopati në këta 30 vjet, unë bashkohem edhe them që psikopatia më e madhe e këtij vendi është që 20 vjet kryeministri lufton për të shëmbur një ndërtesë, lufton me një, të themi kështu, me një mulli ere, më donë se teatri nuk ishte mulli ere, po për të thënë, do më thënë, 20 vjet një goshtë fikse nuk ka psikopati më të madhe se sa të luftosh për të shëmbur një ndërtesë. Një ndërtesë që në fund fundit, nuk dua të zgjatem në këtë, kishte një vlerë të jashtëzakonshme dhe këtë e ka vërtetuar e gjithë Europa. Për sa i përket pritshmërisë, atë që the ti, për sa i përket teatrit kombëtar nga gjykata kushtetuese, natyrisht ne nuk presim që gjykata kushtetuese të ndërtojë teatrin kombëtar, absolutisht jo, por vendimi i saj, për mendimin tim, është vendim historik për Shqipërinë. Është vendim historik sepse mbas kësaj tashtu quajtore reformë në drejtësi, do të shohim nëse drejtësia vërtet funksionon ose jo.
Dhe veç kësaj, shëmbja e teatrit kombëtar nuk është thjesht një çështje e një ndërtese, por është çështja e një demokracie funksionale në Shqipëri. Nëse në teatri do të ringrihet ashtu si ishte, aty ku ishte për mendimin tim, do thotë që demokracia funksionon në këtë vend. Por edhe nëse gjykata kushtetuese merr një vendim pronesh, të themi kështu, them që është një shpresë, është një dritë në fund të tunelit që mund të themi që diçka po lëviz në këtë vend, sepse të jemi realist, ajo që ka ndodhur me teatrin është e pa imagjinueshme, është e tmerrshme. Ajo sensacioni që kisha unë në seancë ku isha prezent. Më fal vetëm një sekond, Mondi, se ti kalove në një regjistër tjetër tani dhe unë dua që ta pozicionoj pyetjen, gjithmonë interes publikut për të kuptuar ata çfarë ndodh. Nëse një grupim i rëndësishëm kudo në botë, kur një grupim mbështet një kaos të madhe dhe pret një vendim, aty nuk është vetëm emocion njerëzor, aty ka shumë nerva të cilat lidhen me njëra tjetrën duke e bërë situatën sa të dhimbshme, aq edhe me atë pritshmërinë e jashtëzakonshme dy palve, pra në një kuptim ndërtuesit presin që prishja e teatrit të sankcionohet edhe me gjykatën kushtetuese dhe aty të ndërtojnë kullat dhe teatrin prej letre, ndërsa jo vetëm Alianca për mbrojtjen e teatrit, por edhe qytetarët e Tiranës që nuk janë të sëmur nga amnezia, presin që aty të ketë një rezistent dhe mundësisht të ndërtohet teatri aty ku ishte ashtu si ishte. Në këtë rast, njerëzve me kuriozitet dhe me lidhje direkte me ngjarjen që jeni ju, nuk mund të lexohet se vendimi nuk ka dalë. Natyrisht, nga brenda nuk dalin informacione si që ndodhin në ndonjë vend tjetër që ka rjedhje gazetareske ose investigative e kështu me radhë. Ju bët atë që kishit mundësi të bënit, pra lexuat seancën. Tani na thuaj, si e lexuat ju seancën për të nxjerr ato mini konkluzione paraprake të cilat mund të realizohen ose mund mos realizohen? Atë që lexova unë në gjykatë kushtetuese ishte fakti që ata antarët e gjykatës kushtetuese, të jem realist, kishin një njohje të ollësishme të ngjarjeve për sa i përket teatrit kombëtar. Domethënë i kishin studiuar dosjet për teatrin kombëtar në gjykatën kushtetuese janë voluminoze. Këtë e them me bindje sepse i kam parë vetë. Dhe një për këtë, domethënë, qoftë presidenca, qoftë ne, qoftë Bledi Dervisha, qoftë Adriana Kalaja, kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, të themi atë që duhet të themi. Edhe ata i kishin lexuar të gjitha deri në detaje. Kjo ishte gjëja që më bëri më shumë përshtypje dhe besoj në seriozitetin e tyre duke u nisur pikërisht nga ky fakt. Kur ata bëjnë ca pyetje që në fund të fundit janë me spec në kuptimin e mirë të fjalës, tregon që ata e njohin deri në kapilar çështjen e teatrit kombëtar, në qeliz çështjen e teatrit kombëtar. Dhe kjo për mua ishte shumë e rëndësishme. Kjo më bëri të shpresoj, të them të drejtën që në të ardhmen ata do të marrin një vendim pozitiv. Pyetjet e tyre, për shembull, ç'mund të them, domethënë, një pyetje që ne e bëjmë të gjithë, u bë dhe në gjykatën kushtetuese. Ç'ishte e nevojshme që brenda 3 ditëve të bëheshin rreth 20 kalime dokumentash nga institucionet shtetërore dhe të prishin me atë urgjencë të jashtëzakonshme teatri kombëtar. Domethënë, në kohë pandemie, në 4 të mëngjesit, çu shtyu. Dhe e bukur është që përfaqësuesit e shtetit shqiptar, e këtij shteti që mendon që po reformohet, që po ndryshon, që po sjell përparimin, nuk dinin të përgjigjeshin. Dhe ky është turpi më i madh. Për të mos shkuar pastaj për të thënë në dokumentat që ne paraqitëm atje, qoftë mes i aleancës, qoftë presidenca, paraqitëm dokumentat dhe të cilat ne i kemi hedhur edhe në faqen e aleancës, i kemi hedhur transferimi i pronës shtetërore, i pronës publike, bëhet me një letër bakalli nga Ministria e Kulturës në Bashkinë e Tiranës, për t'i hapur rrugë shkatrimit në mënyrën më skandaloze. Edhe letra që na sollën kur ne ishim akoma në teatrin kombëtar për të treguar që pronësia është e tyre, është një letër roz nga ato të policisë rrugore. E kuptoni se shtet skandaloz është ky. Në shtet, të themi ashtu, skandalozo mafioz, se vetëm mafiozët mund t'i bëjnë këto gjëra. Okej. Po duhet të kaloj siç nxehesh ti për vërtetës edhe
le të themi që her pas here kur marrim një ngjarje me një lloj pasioni për hir të vërtetës, po profesionisti është brenda njerëzit, edhe të dyja shpeshherë elementet të sjelljes tonë nuk kontrollohen, po zemrata jote është e bukur. Po ta them në televizion, të paktën nga kjo që ndjej unë. Tani kam një pyetje të fundit për ty. Përpara se të kaloj tek mentor Kikia për të folur edhe për këtë ngjarje ose edhe për këtë ngjarje, pyetja ime është kjo. Pra, ne jemi në mandatin e tretë. Domethënë qeverisja përtej një analize të shëndetshme normale për një rotacion 8-vjeçar, etj. Me të gjithë mekanizmat, tani edhe Komisioni i Bashkimit Evropian kishte nxjerrë një dokument që kishte lexuar tamam atë që ndodhi me blerjen e votës, me vjedhjen e votës, tjetërsimin e votës. Pra, nuk ka më gënjeshtra, s'ka më pallavra. Tash situata është ajo që është, edhe një pjesë duhet ta trajtojnë me burrni, një pjesë duhet ta trajtojnë me inteligjencë, ata që e trajtojnë me inteligjencë mungojnë. Sidoqoftë, ja të jap dy alternativa. Gjykata kushtetuese i jep të drejtë aleancës, bllokon teatrin, nuk e lejon që të tjetërsohet. Çfarë do të ndodh? Dhe gjykata kushtetuese i jep të drejtë qeverisë dhe bashkisë, lejon që aty të ndodhi tjetërsimi. Çfarë do të ndodh? Shkurt, ke vetëm një minutë kohë. Atëre, neve nuk do të ndalemi. Për sa i përket ne aleancës për mbrojtjen e teatrit, ne nuk do të ndalemi. Do ta çojmë dhe në instancat ndërkombëtare nëse gjykata kushtetuese merr një vendim kundër vullnetit të popullit, kundër ligjit. E kam thënë dhe herë tjetër, nuk ka rast më evident, më të dukshëm, ku morali njerëzor, morali qytetar, përputhet me ligjin, sepse në problemin e teatrit kombëtar ka një shkelje të rëndë të ligjit, ka një shkelje të rëndë të drejtave të njerëzit, ka një korrupsion të dukshëm, dhe ne nuk do të ndalim, do të shkojmë në instancat ndërkombëtare. Okay. Në rastin që në qoftë se na jep të drejtë neve, padyshim do të ishte një fitore shumë e madhe, jo për ne, thjesht për ne, po dhe për fëmijët e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, që nesër do të thonë që prindrit tan ndaluan një akt korruptiv të paprecedent. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, është një dritë shpresë që do të ndizet tek të gjithë qytetarët. Në këtë moment do të filloj edhe shpresa që edhe SPAK-u të lëvizi, sepse të jemi realist, deri tani SPAK-u veç kalzimeve tona dhe veç dëshmive tona që na ka thirrur në SPAK, nuk ka bërë asnjë lëvizje tjetër. Mendoj që të gjithë njerëzit do të ringjallë shpresa, qoftë edhe të jemi realist, edhe opozitës do të ringjallë shpresa që në këtë vend gjërat mund të ndryshojnë, dhe të gjithë ne së bashku në të voglën tonë do themi që në qoftë se qytetarët arrin të protestojnë, të këmëngulin në të drejtat e tyre, të drejtat e tyre në mos tashi, më vonë do të fitohen. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, do të thosha unë, shpresa për të ardhmen, që Shqipëria mund të ndryshojë, që Shqipëria nuk duhet braktiset. Vendimi i gjykatës kushtetuese është historik në këtë kuadër. Faleminderit Mondi, faleminderit shumë që ishe pjesë e programit, dashur teleshikues, Mond Budina, i cili